Kuvendit të Kosovës në seancën e sot me plenare e kanë miratuar një rezolut për liberalizimin e vizave për kosovarët. E propozuar nga AK-ja dhe harmonizuar nga të gjitha grupet parlamentare, Kuvendit Kosovës i bën thirrje BE-s për liberalizim të vizave në mënyrën më të shpejt. Derisa në këtë pikë ishte harmonizim, Kuvendi nuk pati kuorum për të miratuar një rezolut tjetër për adresimin e rritjes së çmimeve. Çështja liberalizimit të vizave i ka bërë bashk pozite opozit. Kush është për këtë projekt rezolut të propozuar? Me 65 vota pro, të gjithë deputetët e pranishëm në seancën e kuvendit miratuan në rezolutën e propozuar nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës për liberalizimin e vizave, e harmonizuar nga gjitha grupet parlamentare. Në emër të propozuesit, shefi deputetëve të kësaj partie, Besnik Tahiri, ka thënë se përmes kësaj rezolute deputetët do të shtyjnë përpara reformat për shtetin e së drejtës dhe luftën kundër korrupsionit. Kuvendi fton Këshillin Evropian të marrë vendim meritor për marrëveshjen për lëvizjen e lirë në zonën Schengen për qytetarët të Republikës Kosovës. 2. Qeveria vendit të punojë në avancimin e platformës shtetërore, politike, ekonomike kundrual zhvillimeve të bashkimit evropian ndaj Kosovës. Parahedhjes në votim nën kryetari kuvendit të Kosovës nga PDK Enver Hoxhaj pati një propozim për deputetet e kuvendit me cilin u pajtuan të gjithë. Me që u konsumu debati, Komisioni për Integrim Evropiane ta prodhon një kronologji të mirë të ngjarë çka ka ndodhur deri më tash në raport me liberalizimin e vizave, votohet ajo kronologji, votohet ajo rezolutë dhe në emër të kryetarit të kuvendit ju shkon shtetëm nacional. Debati për vizat është në kohë të papërshtatshme, ka thënë deputetja e vetëvendosjes Arbresh Kryeziu. Kur Kosova nuk ka qenë më afër heqjes së vizave se sa që jemi sot? Kur nuk është punuar më shumë? As një herë tjetër nuk janë shënuar kaq rezultate pozitive për vite të tëra sa janë shënuar për gjatë kësaj qeverisje një vjet e pak muajsh. Ne nuk duam ta mashtrojmë popullin, nuk kemi dhënë asnjëherë muaj, as data. Por opozita kritikoi qeverinë për vonesën e liberalizimit të vizave. Ne kishim një mundësi të artë në vitin 2015-2016, kur Kosova ishte në një pako me Gjorgjinë dhe Ukrainën për të marrë liberalizimin e vizave. Por të gjithë e dinë kjo u pa mundësua nga disa figura po ashtu që sot janë në krye të shtetit. Në mungesë të korumit, kuvendi nuk arriti të miratoj propozim rezolutën për adresimin e rritjes.